Biseda në vazhdim e kam zhvilluar me çiftin më pozitiv të muzikës lehtë folk shqipe, pra me Naima Bazin dhe Mirie Brahën, të cilët pa hamendje pranuan të jenë pjesë e emisionit Urban Soul dhe na treguan shumë lirshëm për si martesën e tyre, për jetën e tyre, si po shkon tani situata tek ata në shtëpi në këtë kohë virusi, na treguan edhe se sa e respektojnë njëri tjetrën dhe gjitha informacionet tjera. Shpes, pa dyshim, juftoj të ndiqni në minutat në vazhdim. Përshëndetje më të nderuar i çifti më i respektuar i estradës shqipe. Do të filloj me zonjën Mirie, Mirie Braha dhe Naima Bazi. Fillimisht falënderit që pranuat ftesën të jeni pjesë e emisionit Urban Soul. Përshëndetje, përshëndetje Shkupi. Përshëndetje, faleminderit shumë, respekt. Faleminderit. Jeni një ndër emrat më të kërkuar në rrjetin tonë Instagram për t'ju pasur edhe mysafir dhe faleminderit që pranuat ftesë. Tani dim se jemi në këtë situatë pak stresuese të virusit COVID-19 edhe nga pamundësia edhe t'jemi aty apo ju t'jeni në Shkup e zhvillojmë këtë bisedë kështu me këtë rrjet social. Në thuani ju çështjen e virusit e pranuat në shtuar apo ishit edhe të stresuar në fillimet e para? Po flasun e para me që unë e ku marrë para vendimin me u vet izolu, me që prej Amerikës edhe ma mërmendja që ma mirë është mu vet izolu, gjithmonë të e pas parasysh faktin që me rujtë me pas kujdes për antarët e tjerë të familje, dhe me tonë. Po. Edhe që nuk e pas problem. Unë dhe pleatori se kemi pas problem, pak ma probleme ka pas. Jo, në realitet nuk e marrëm si problem. U munduam që të ashtrojmë në një formë tjetër, edhe psiqike, edhe morale, edhe njerëzore, që është një rrezik i gjithë mbarshëm, por gjithë globin. Organizata Botërore e Shëndetësisë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë, unë jam vetë mjek, bota thotë që të mbylleni, se mos ja jepni këmbët virusit e kështu me radhë dhe që nga dita e parë jemi mundu të gjejmë në format dhe mundësit më të mira që të mos kemi nevrikozje, të mos kemi reperkusione psiqike, që ta kuptojmë si një rrezik të gjithë mbarshëm, mbylljen brenda ta kuptojmë si një mundësi shumë të madhe për të mbrojtë dhe kjo edhe ka ndodhë dhe në këtë mënyrë veç 50 ditë jemi që ju kemi përmbajt rekomandimeve të cilave ju kanë përmbajt edhe i gjithë globi, e sidomos në Kosovë dhe deri më sot për fat mirë edhe neve edhe rreti familjar nuk kemi pas rast me COVID-19. Neve e dim se juve, sidomos artistët, jeni paka shumë më televizshëm, më social, keni takime me më shumë njerëz, ka po edhe i datave, në rastin tuaj edhe me showin që të cilin ju e keni, keni kontakte me shumë njerëz, dhe tani, jeni duke jetuar një jetë komplet ndryshe, vetëm 2 apo 3 persona mbrenda mureve. Sa kjo po ju bën problem? Cili nga ju është tip më temperament dhe cili më lehtë po e kalon? Jo, në realitet na jemi vetëm 3 veta dhe me shikuar realisht në salon, në salonin e madh që e kemi, operojmë unë dhe Miria, operatori e ka dhomën e tij të punës edhe të rekreativitetit të tij, e ka një gjysmë studio në të cilën punon dhe domethënë dikush lexon, dikush shikon film, dikush nuk e kemi pas fare problem në këtë drejtim dhe vërtet është bukur, mos më na ram syr deri më sot ka shku gjithçka mirë. Mirie, ti a ju zhytë e kuzhinës, apo jo? Po, i përvjela mangët, edhe relacioni jam ka qenë dhoma e ndajës edhe kuzhinë. Me kam gatu... Me peshore në e hidru, apo jo? Jo. Moj me thonë që pri kësaj farë loj pandemie, hajrin ja kum pa, vesh pëse ju mësu me gatu mirë, me brumra. Për ndryshe kuzhinë se kum pas problem, po me brumë po. Tash ja kum marrë dorën brumit edhe nuk ka kurva probleme. Bile me platorin ndërkohë, dhe me thonë, sepse gjithmonë mramje e plus platorin qka do nesër me të pregatit, edhe kur delë specialiteti mirë, mi pudhë durët edhe më thotë putën në mëny, një ditë më thonë, na pe hapim një restoran, mas pandemis, kështu që jemi happy, jemi mirë, mirë jemi, mirë.
Më thuani se kjo pandemi ndikoj edhe në gjithë globin, ndikoj në çdo lloj ekonomie, në çdo lloj pune, në çdo lloj situate. Edhe tek artistët ka ndodhur e njëjta, pasi ju keni pas edhe datat e caktuara, keni pas mbrëmje të ndryshme. Sa ndikoj kjo negativisht të them, a u anuluan datat apo ke kanë mbetur ende status quo për një afat tjetër? Para se me ju përgjigjë kësaj pyetje, do të them edhe një diçka që në realitet në këtë trekëndshin ton familjar, Miria ka qenë edhe promotore e atmosferës së mirë, po është mundu absolutisht të qëndroj në takt në mënyrë që ka qak psikologi e mirë. Po, të mos nevrikosemi unë e platore e kështu, me një kujdes që une, kjo po e të gjonë për herë të parë, po une e kam dje dhe e kam vlerësu. Sa i përket jetë artistike dhe asaj estradeske, për që është profesionin kërësor, dhe jo vetëm ne, po dhe një numër shumë i madhë i artistve e kanë profesion të vetëm, të eksistencial, të bukës së gojës dhe të mbajtjes së familjes këtë, sigurisht që janë godit, por kjo është jeta, jeta neve na ka godit edhe në mënyra dhe më të rënda dhe më të vështira, para 20 vitesh kishim luft, dhe kishim luft edhe në Kosovë dhe gjithandej, gjithë shqiptarët ishin në një luft. Kështu që, mendoj që do të bëhet mirë, sikur është përndez situata pak a shumë me atë se nuk do të bëhen dasmat, nuk do të bëhen mbrëmje gjatë kësaj vere, gjatë. Unë po ju flasë edhe nga pozicioni doktorit, ne do të hapemi më shpejt, mos unë gotni me janullu dasmat, asë mbrëmjet, se do mbahen me numër pak më të reduktum, po do mbahen. Një realitet shkencorë duhet ju thëmë që virusi përfundimisht jeton me neve tani, ne dal nga dal organizmi unë do të mësohet me jetu me këtë virus, dal nga dal do të jaj antitrupa kundër këti virusi, e duhet pregaditemi që të vjeshta kjo dhe mund të rikthehet tani në formë gripi. Nuk ishte grip tani, po tani mund të kthehet në formën e një lloj të veçantë të gripit, që edhe kush e përjetoi nuk ishte shumë i rëndë përveç atyre që kishin smundje shoqëruese, smundje kronike, dhe e vërteta është që me dal nga dal do të dalim, po ka dhe një diçka që do të pranojmë në mënyrën më njerëzore, më humane, që kur thot një ministër, siç thaam, ministri ynë në Kosovë, një doktor, unë e kam quajt kërë komandant i këtyre ditëve të vështira, a i nuk mund të thot, o burra, dilni të hanën edhe jepni rrugës, gjitha a i gjithmonë daljen step by step, duke i parë dhe rezultatet shkencore, sepse gjithë bota shkencore në botë, është akoma për para eksperimenteve fillestare, se që ka pëndodhë me këtë, si mund të cilemi, që a do të ndodhë në të arme, si do të cilët kjo me ne dhe si do të cilemi ne me të, është një të që ka e padukshme e kështu, dhe deri sa është e gjithë bota në këtë përbalje, pa tjetër që ministrat e shëndetësisë, qeverit, institutet kombëtare të shëndetësive për kace, do të kërkojnë gjithë shka, fort me kujdes, step by step, deri të dalja përfundimtare edhe rikthimi në jetën normale. Na, për një herë, kemi hyrë në një gjendje të super jashtë zakonshme shëndetësore, dhe prandaj edhe nuk mund të dalim me një shpejtësi të super jashtë zakonshme për kësaj gjendje, duhet dal nga dal të lëvizim. Unë mendoj që gjëra do të lëvizim, s'kanë më majtë gjitha dasmat, ka një dhëmbje në këtë drejtim, bilim sonte në spektaklin tim Odeonet, trajtojmë këtë qështje nga të gjitha anët të tu, sepse nuk janë vetëm dasmat, janë mbrëmjet, janë koncertet, janë pritjet e mërgatave në përqytete, janë mbrëmjet edhe në diaspor, janë një industri e madhe e qarkullimit që futët në botën e ekonomisë. Ekonomia nuk është veç prodhimi makinave, asë veç prodhimi televizorave, ekonomia është veç bujqësi, nuk është veç blektori, ekonomia është çdo gjë, është edhe shëndetësi, është edhe jetë, është edhe këngë, edhe mikrofon, edhe violin, edhe zurn, edhe tupan, edhe kuzhinë dhe të gjitha. Pikrisht edhe për këtë ua bëra pyetjen. Te kini punën me lëvizjen, si po lëvizni tani me sa duhet, ne edhim se në Kosovë funksiononi me numrin e letërnjoftimet nëse nuk jam gabim, a shkon, a është edhe ju arsyeshëm kjo
kjo leje, vetëm kjo lëvizje? Absolutisht, është e arsyeshme dhe për kohën e mjaftueshme. Tani janë caktuar edhe datat, gjoja me 18 maj, po ndodhë që para 18 majt do të vinë vendime të reja, sepse botë ka fillu të hapët, të lëviz. Edhe të njëri kemi të lëviz. E gru hapje të kufive, kush më heret e kush më vonë, por për faktin që ka që një javë që numri i të infektuarve o shumë i vogël, sillet me 1, 2, 3, 4 e i të shëruarve me 60, 70 e kështu. Ajo është një shaj shumë e mirë. E ramjes. Ne erë kemi shku me trendin e ngritjes, me trendin e ramjes, dhe do të hapemi, do të vazhdojmë. E kemi fitu edhe një anëtar tjetër, ndash familjar, ndash shoqëror, ndash në rrugë, ndash kudo, që quhet virus COVID-19. I ka ra virulenca, shkon duke i rënë, se kjo është procesi edhe biologjik edhe që shkenca e bën matjet këtila, duhet të ruhemi të gjithë, bota ka ndryshu, edhe do të ndryshoj ta shetutje, nuk do të përqafemi aqë shumë, besa dhe puthje do të reduktohen dhe kjo nuk është bashkë mirë, po qa me bon? do të reduktohen besh dhe veta, mos kena me mujtë me shpërndohë puthje. Jo, ma shumë, breqë zi, edhe kështu që pastërtia, besoj që brenda këtyne dy mujve na u ka bëhë dhe ves, larja dorëve me sapon, edhe në një shprehi jo në ves, se vesin nuk është i mirë, edhe kështu që besoj që bota ka me funksionu edhe më mirë, larja dorëve ka qenë gjithmonë njërin dër proceset që mundëson rritjen e imunitetit organizmit e të pastërtisë, dhe krejt këto aktivitete, tu e fut edhe larjen e durve, që do mos pastërtim, edhe në ushqim, edhe në të ngrën, edhe në të pirë, edhe në të veshur, është rrit jetëgjatësia e njeriu. Edhe kështu që, kjo do të ndikoj që edhe jetëgjatësia jonë do të rritet. Do më thonë në të ardhmen, klasi me vite, si proces progresiv që do të ndodhë në jetën e njeriu. Të shpresoj. Do ju bëj një pyetje tash larg virusit. Jeni çifti më pozitiv i estradës, shqiptari i skenës, pra mbar shqiptare, vendeve shqiptolse. Më thuani se vite e vite, dekada keni bashkë në karierë. Sa ishte e vështirë që të dy bashkë të qëndroni në një vijë linearike, asnjëherë mos të bini poshtë, gjithmonë të jeni të kërkuar, gjithmonë pozitiv, gjithmonë të dashur, me aqë shumë miqë, po ashtu edhe me një show që e bëni ju, asnjëherë mos të dështoni. Qa ka qenë e vështirë rrugëtimi juaj? Për mu, dorën zamër ka qenë fare e letë. Normal, jeta ime në qeft menaimin. Edhe në aspektin e karierës më kanë ndihmu fort. Edhe ka qenë një sukses i jashtë zakonshëm momenti, ose shme thonë, një fati jashtë zakonshëm momenti që unë jëmë taku menaimin dhe jemi dashuru edhe kemi kriju lidhjen tonë tani madhe shumë vjeqare. Por mendoj që dhe unë i kom ndihmu Naimit në aspektin artistik, sepse pastaj bëhet fjalë edhe për çështje shijesh, domethënë se i marr një projekt, atëherë kemi diskutu, edhe kemi fol jo si burë e grup, po kemi fol si pri ati kondit profesionistit. Mandej çështje shijesh edhe mendoj që këtu ka qenë edhe njëri prej sukseseve të karrierës tonë, po flas për të dytë në aspektin pozitiv. Njeriu në këtë botë, sa po të lindë, lindë duke qarë dhe të gjithë qeshin. Ky lindë si duke qarë sepse e ka një parandjenja, një loj telepatie i paraprinë se qëfar sfida që presi në jetë. Dhe sfidat e ndryshme të jetës pastaj mësohet duke i sprovuar që ti sfidoj. Ti sfidoj. Në realitet, mund të thëmë që do të ishte tregimi mirë për ata që dojnë mërnu me një grue gjatë si une, ose mihria me një burë gjatë që ka të tjerë që kanë qef, shka ki mërnu ma shumë se një 2-3 vjetë, e provo tjetërën, a i tjetërën, dhe kështu më do. Në realitet, në bi fjalla, shtrohet pytja ku e sheh bukurin e jetës. Dhe në nështë kemi zedhë që të shohim bukurin e jetës në qitë. Dhe mrekullin e jetës në qirë. Dhe kjo reflekton gjithë
Dhe ajo ka bërë që të dytë të bëjmë sfidë në këtë drejtim që jetës tonë t'i japim kuptim, t'i japim bukuri. Edhe mendoj që deri më sot t'inglon si e tim dhe është e tim. Unë në këtë raport nuk mund të thëm asgjë për vetën përveç se ta falenderoj Mirin që ma ka zbukuru jetën në pafundësi. Miri, akoma më mirë se këmë dëgjojsh këto fjallë. Mo se po më hidhët më të përqot. Para krejtë. Dë gjokë, ka shumë rëndësi në bashkërësi, në jetën bashkërëtore, ku kryohet në ngrohtësia. Ngrohtësia kryohet në shtëpi. Pa. Edhe në shtëpi, një ngrohtësi tjetër është në salon, një ngrohtësi tjetër është në dhomë fjetjes. Një ngrohtësi tjetër është edhe në rrugë, edhe në skenë, edhe në... Por vërtet, do të doja që njerëzit të krijojnë qashtë shumë pozitivitet në jetën e tyre, që kur nisen në shtëpi, nëse burri është shtëpi e gruaja është tuardh, me qenë shumë e lumtur që po vjen në shtëpi. Me zgjidhje, po. Me qenë burri tuardh në shtëpi, me qenë shumë i lumtur që po shkojnë në shtëpi, sepse ka raste që si jam Ermenia më nisë me shku në shtëpi hiq, dhe do t'ja doja djalit tim që mundësisht të sfidoj jetën në drejtim të veç pozitivitetit që kur nisër shtëpi të jesh i lumtur që po shkon shtëpi. Me vitë të shkoj shtëpi. I zemërës me cilin e ndanë çdo gjë dhe, sepse jeta jetohet gjithqysh. Ka dhe forma nga më të ndryshmet që jetohet. Mrekullia vetë është sa arrin të nxjerrësh më të bukurën nga jeta në bashkësi. Definitivisht. Dhe si përfundimisht do ju pyes, si e presim Mirjen dhe Naimin pas karantinës? Ka ndonjë surprizë? Në aspektin profesional. Në përveç thashë themeve të Sofie, si po thet, ka një shtatë zëni të rejë. Jo, sincerisht, në aspektin profesional. Po i nashtë adho kënë në reni, me pas posh kush e bëna, dhim po. Jo, neve kemi punuar, unë fillimisht të dëonin e kam majtë veç unë regjisori dhe një kamerman. Më pas kemi shku duke u zhvilluar dhe tani këtë javë që këtë të shtun emisioni shkon paka shumë gati në formatin e ti të plot. I para prinë veç që po dalim nga kjo gjendje ku jemi kurthu edhe mendoj që një javët në vazhdim Odeoni do të rikthehet me energjin edhe më të madhe. Miria veç në realitet ka nxjerr realisht ta shikojmë një këngë të re që i ka shku kësaj situate. Dhe jemi në përgatitje edhe të këngëve të tjera. Shpresojmë që disa edhe nga mbrëmjet e nga dasmat që i kemi të prenotuara nuk do të dështojnë se nuk janë shty. Kemi përplot që janë shty për vitin 2021. Kemi edhe një 3-4 dasmë, 4 që janë anullu në realitet se kanë pas me ndodhë në prillë në maj. Dhe kjo është, do t'jemi me jetën, për jetën, dhe si që them atje për ju, për ne, për të gjithë, do të mundohemi ta bëjmë më të mirë. Ju faleminderit shumë, Mihri, je shumë e bukur, je shumë e dashur, vazhdo kështu se je dukesh më e rre se krejt ne. Zotina, ju faleminderit shumë që ishi pjesë e emisionit Urban Soul, jeni mjaft pozitive dhe njerë pa tjetre kam të potencoj, faleminderit që paha mendje dhe pranuat ftesën më njerë dhe bët përpjekje edhe në të kushte të zhvillojmë të biset, të shpresojmë që intervista ju në radhës tjetë më normale, tjetë pra njëri tjetrit o unë në Kosovë të ju o ju në Shkup të ne. Ju faleminderit edhe juve për shëndetje redaktorit që kemi mikë, për shëndetje përmes kësaj dritarje një përshëndetje të ngrohtë për qafime për gjithë shqiptarët dhe është vërtit që në ka marrë malli se ju e dini që Prishtina dhe Kosovarët në përgjithsi kur i pyet ku do shkosh të vikend në 70% thoi në Shkup dhe në ka marrë malli dhe shpejt do shkjen
Falënderit shumë edhe një herë, ngeli të përshëndetur dhe sa më shpejt të kalojmë nga kjo situatë. Po, me këngën për ty Kosovë, shikojeni në YouTube, besoj që kam ju pëlqyer. Unë do të mbeli këngën më njëherë pas intervistës dhe do ta shohin edhe shiquesit tek ti emisionit. Për ty Kosovë ishte? Po, realizuar 20 vite më parë. Në rregull, falënderit shumë. Falënderit. Aspekt, falënderit.